Banorja e Big Brother VIP 4, Valbona Mhilli ka qenë duke biseduar me Jozin sa i përket marrëdhënies së saj me Laert Vasilin. Të jesh e sulmuar 83 ditë rresht është e tmerrshme. Dhe në fund të ditës Bona e ka fajin, që flet, që nuk flet, që ndërhyn dhe ndonjëherë mërzitem shumë nga kjo gjë se nuk jam mësuar kështu. Dua të iki, e kam me vërtet Jozi nuk po bëj shaka, tha Valbona teksa u përlot. E di o zemra ime. E di o shpirt s'ke faj. Po qëndro e fortë zemër. S'ke faj Bona, je duke vuajtur shumë. Je duke vuajtur shumë nga disa njerëz që në vend të ishin me fat që të kanë në rrethin e vet, s'po t'i dinë hiç vlerat as t'i kanë ditur kurrë. Qofsh ti që je që po duron. Ti qan, ai i pafytyri qesh, tha Jozi duke iu referuar Laertit.